As temperaturat e larta dhe as periudha e pushimeve nuk I kanë frenuar Shkodranët të kryejnë kontrollin shëndetësor falas. Vetëm për muajt korrik gusht, në një prej qendrave të check-up-it e vendosur në poliklinikën e qytetit, janë kryer mbi 300 kontrole. Mjekja Hadije Bilali thekson se gjatë vjeshtës parashikohet rritje e moteshme e numrit të kontrolleve. Periudha e gushtit është një periudhë që ka pasur një fluks shumë më të madh personave që kanë dashur të bëjnë check-up-in. Sepse kanë qenë jo vetëm persona domthonë që kanë qenë të lajmëruar, por kanë qenë edhe persona që kanë ardhur interesuar dhe na fill I kena futur në procedurën e check-up-it. Ka pasur edhe rastet e emigrantëve që janë interesuar dhe e kanë bërë procedurën e check-up-it edhe pse s'kan pasur rrallën e duhur. Pretendohet domethënë që ky numër më vazhdon me të njëjtin ritëm. Ndërsa në Korçë, duket se qytetarët ende nuk janë ndërgjegjësuar në kryerjen e kontrollit shëndetësor, edhe pse ofrohet falas për grup moshën 40 deri në 65 vjeç. Analiza rutinë që ne pak a shumë nuk jemi, domethënë nuk kemi atë edukatë shëndetësore për t'ju nënshtruar këtyre lloj ekzaminimeve dhe për t'ju bërë paraprite atyre lloj sëmundjeve që janë në këtë grup moshë. Kontrolli ditor këtu është maksimalisht deri në 7. Interesimi I banorëve të Korçës pranë qendrave shëndetësore nuk ka qenë I lartë, edhe pse kontrolli shëndetësor falas krijon mundësinë të parandalojnë apo të kapin në kohë problemet shëndetësore.